kemi lajme të këqija. Po kur nuk jeni dorzuar? Kur nuk jeni ulur kokën? Dëgjoni ju djem, si janë mësime këto. E di që nuk është e lehtë. Jeni mërzitur. Jemi të pushtuar ndaj vuaj. E di që prindrit tuaj, shtëpitë tuaja janë goditura rënd. E vërtet. Nga papunësia, që frigoriferet janë bosh. Se njerëzit nuk kanë shtan. Dhe gjitha këto janë produkt i një qeverie e cila e ka braktisur vendin. Të vënë marmalatën përpara. E nga ana tjetër, rrëmben naftën, rrëmben mineralet, rrëmben pyjet, duranin, vajin ton, që është djerë se këtyre grave. Asgjë nuk na mungon si vend, asgjë nuk na mungon si popull. Në dhe kurajë. Qeveria e Partisë Demokratike, qeveria e Opozitës Bashkuar, që do t'ju përgjigjet, jo vetëm për hallet dhe problemet, por mbi gjitha për shpresat. E ardhmja është revolucioni, s'ka rrugë tjetër. Dhe revolucionin do ta bëjnë këta. Planet tuaja, ëndrat tuaja më të bukura për të nesërmen. Drejtë, mirë, kështu është.